Profesional, po familjar. Okay, do me thonë, deri që aty ka shku une u stepa, tham, se une kuptova kush është, ash, bilem tim kënjo. Po, me gjithat, as unë as familia eme nuk dum të bim pre komentimeve dhe opinioneve të njështë të cilëm ne nuk njojë. E pash kjo lakmia në rjetet sociale, a ka sjell edhe ndarje të qifteve si avokate, a ke gjithë arsye të tilla? Se kjo pyetje tash na e hap këtë debatin. Po, është e vërtet. Është e vërtet, po nuk muj me justifiku. Ka ndodhë divorcet... Nuk muj me qirë pozitivisht këtë lakmin gjithmonë. Jo, po jo. Uri lakmin nuk po du me njofë si teori. Është admirimi nëse ki dikon për me u arrit a lakmia pozitive, duhet me qenë admirim. Po, ama përshka këtë lakmis që ka dasht me shku në Dubai, e s'ka mujt me që burri u nda. Për që se ka ndru kjerin. Se se ka ndru kjerin është nda. Lakmia është. Hajtë na trego rastin. Na trego rastin. Një zotri po thotë a duhet mu divorcu, se po kërkan gruja, mirë. Qa po kërkan? Po kërkan gruja divorcin, mirë, po tash ish puna që shminda asetet e përbashta, asetet të gjitha pe as denjë ishin kriju me pe bashortit. Tash e që shke thash puna që mbretë dhe që aty a ka shumës për na i marveshje, tha jo, tha se ka kërku, tha se fundmi me janë dru vetura. Vetura, dikon 1.100.000 euro, tash e... Vetura e kujtë? E grusë. Bi 100.000 euro aktualja e përdojnë me ndru. Me ndru, tashtë ajo. Vlera 100.000 euro ka qenë. Vetura shumë e mirë, po tashtë nuk më të dojnë. Një kategori e rëzhoveret në duket, përdojnë ke me ndru. Ma e mire të strojnë me. Edhe, tashtë aje sigurt po, dhe une e mora me skepticisot, se tashtë, s'ke leta shte burat, ku me ditë ku pjo dhe avë. Kur shkojnë gjyke, ma jo zoja qantën, sa kushtoj ke komplet mbrojtja që une kisha marën për faqësem. Diku 5.000 euro i bëj ke qantën asaj. Do me thonë, ja ke lakmu qantën. Jo. Më stoj s'po lakmoj. Besëm të shka, edhe mi pas milionat una qantë, 5.000 euro nuk e blej. Nuk po du me tregu modesti. O, besëm në të të shqyrtoj edhe njerë. Milionat pas une 5.000 euro nuk lakmë qantë. Oke, dhe fundi qëfar ishte? Edhe unë përdu me bisedu me zojën, për thomë, qëfar ke kërku ti me padi, këtë, këto të shetë, cilë ashtë arsua. Odo unë isha e bidu që është trastia, da edhe më kryu që ajo që ashtu. Jo, mërë e tha, për kësot që 5 vjetë, tha, e kam kjerë, ta për vete e ka ndru për mu jo, për thasha, e ka angazhimin e krejtë biznesit, thash, e ty që apo të vyrë me shku në pedikerë, manikerë, me shku në këto. Tha, që do që të mvynë, tha, unë, tha, këto. Thash, arsua që u paracetë dhe u pa, ishte që ajo. Unë me pas qenë gru, kisha të regu edhe të rathin, po të kishe egzistu. Vesoj bërë një thirje, mi ndru veturat. E po du me thonë, nuk di si ke pyti a qërjet, dhe kjo, po, ka ndodro, asë që për... Oke, falemderit shumë, falemderit për këtë histori, ashe qka s'po ndëgjon njeri. Dhe gjenë që ta përmbyllim këtë efektin e rjetëve sociale në shtimin e lakmis dhe dzilis, pastaj po e mbyllim e ty se jemi në fund. Vesh një fjalit të fundit me Migjenin ose një mendim të fundit, para se të ndahemi, se më rritëm gati të këfundit. Se atë pjesën e parë në keshë kuptu të komplet, komplet ide tjetër, duhet të përfundoj, po nese. Shëve, kjo ekspozitura e te, për nuk është që është se bep që të prishin familje, të më punoj me familje që janë prak divorci edhe punoj për ditë për kësë me familje, me qifte. Po, kjo vetëm janë finesa që janë vetëm finesa për të kapur si arsye tim, më shumë. Po jo se është kjo, ka diçka tjetër shumë më thellë aty. Nigjë, sa më e madhe ekspozimi i lumturisë në rjetët sociale, aq më i lartë është niveli dëshpërimit. Nivelli dëshpimit. Oke, po e mbyllim me këtë. Faleminderit shumë. Do me thonë, nuk duhet t'i lakmojmë ata. Ron, ta mbyllim me ty, jemi në 3 minutat e fundit. Po, 3 minutat e fundit, problemi më... A ke ndru veturën grusë. Vale, edhe 1 minut t'i këndoj një referen. Ato gjithë qysh, oke. Ose stimulon. Problemi më i madh i shoqërisë sot në rrjetet sociale është se kur publikohen apo promovohen drega dhe dargat për mes fotove në rrjetet sociale, ata të varfër ose ata që kanë probleme me kushtet elementare ekzistenciale, ushqimore, kur i shikon këto foto, lakmojnë ta kenë, por nuk e kanë zili pse e kanë. Një i pasur. Ndërko të pasurit, e them të pasurit e lastuar, promovojnë foto, drega e darka sa mujnë, edhe qka është ma e keqja, ja kanë zili të varfërit. E ndjin zilin të ki varfri. E kjo është shumë e rëndë. Se? Sepse të ki varfri nuk është lakmia. Të ki varfri është vetëm një nëzitje, një kërkes.
ta ketë një familje të lumtur, edhe jetë jetoj, edhe me kushtet e standardizuara, ndoshta edhe elementare për ekzistencë. Kërkesat janë më modeste. Kërkesat janë modeste. Këshilla ime është që se zoti ka lutë ata shumë dëgjojnë në momentin, dëgjoj vetë kur e përfundoj. Nuk e di ku ti nuk e ke idenë se ku dal. Nga toka tek qielli ku dal? Vetëm pak. A është e dhimbshme që në rrjetet sociale të publikohen dreka e darka nga njerëz të ndryshëm që promovojnë se gjoja janë ose të pasur, ndoshta nuk kanë fare, e ndërkohë një i varfër që i shikon ato, çfarë ndjen? A ndjen lakmi apo dëmshuri? Apo zili? Ky është problemi që mu ma takon në rrjetet sociale dhe i shoh njerëzit të përditshëm. Ky është nivel kulturor. Nivel... Apo kthehemi çfarë? Po kapet te ky nivel kulturor për fillimin e misionit deri tash bazë kulturore. Edhe unë hiç se do. Po kërkoj zgjidhje. Na po edim që është niveli kulturor. Unë edhe një herë po them. Zilia në profesion është krejtësisht normale, po ta kesh zili tjetrin dhe ti shkaktosh tjetrit kurth me mekanizma nga më të ndryshme që janë shumë të dëmshme, kjo sjell probleme shumë patologjike në shoqëri. Lakmia është shumë e rëndë. Lakmia është shumë e rëndë, vetëm për njerëz të cilët e promovojnë duke qenë të vetëdijshëm se tjetri nuk e ka. Pse nuk respektojmë tjetrin nëse nuk e ka? Pse? Apo ti shkaktojmë tjetrit xhelozi, ti nuk e ke dhe unë kam. A është e dhimbshme kjo për shoqërinë? Ktu dua të dal. Ti si avokati un po e kuptoj. Thua bazë kulturore. Njerëzit që për shembull, keni pa hoxhallar apo predikues fetar që ligjërojnë, japin leksione fetare, i ngushëllojnë njerëzit. Dhe kjo është shumë e mirë. Po a dim se ka këta njerëz kanë shumë klikime, sepse këta që nuk kanë ose këta që qenë shumë ndjen me faj ose që pendohen shpejt, ose që ndjen fajtor pa pas asnjëherë faj, i klikojnë për cilësin se i tundon ajo ndjenja e ankthit, pse nuk e arrin atë që e duan? Edhe kërkojmë mbështetjen te Zoti dhe te predikuesit fetar. Dhe kjo është shumë e respektueshme. Sa do që kërkon te Zoti nëse nuk je punëtor. Në rrjetet sociale rësul këshill për televizikuesit. Sa nuk punon. Bashpunoni njëri me tjetrin dhe krijoni një kohezion të frytshëm, sepse vetëm nga puni njëri me tjetrin na sill dritë. Okej, faleminderit shumë, këtu e mbyllim. A desha ta përmbyllim me një refren për zonjat. Prit, përshëndetëm me shikues. Shikues nderuar, këtu e përmbyllim këtë emision për sonte, shihemi të mërkurën bashkë. Deri të mërkurën. Ju uroj momente të këndshme, me labin po e mbyllim me një refren. Na muslije o sa e hosha, veç një gjohë more është e vërte, robis plaket kur vjen mosha, robi plaket kur don vet, robis plaket kur vjen mosha, robi plaket kur don vet.